Em bilse erde yaramazan Diyek zonj dolmuş niman Çeni vyet malim kamar Nakşam ve bayiftar Elhamdülillahi Rabbil Alemin Velâkı ve tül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 
أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر وليصم ومن كان مريضا ولا سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Të ndërruar vëllezër besimtar, falëndrimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut xhëlalu ve xhelaluhu, krijuesit, udhëzuesit dhe mëshiruesit tonë të përgjithshëm. Salavatet dhe selamet për shëndetit tonë të përzemër të jadërgëm për nga mërët sallallahu alaihi ve sellem, familjes e ti të pastër të respektuar. Me qenë se për të përfunduar disa çështje që kanë të bëjnë me rregullat dhe vlerat e agjërimit, sonte do të përqendrohemi kryekput në disa hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në traditën dhe mënyrën se si pejgamberi alaihi salatu wasallam i kalonte ditët dhe netët e muajit të madhnueshëm të Ramazanit, si ishte praktika e tij e të jetuarit me Ramazanin, apo si ishte praktika e tij e të gjallëruarit të Ramazanit në një farë mënyrë. Ne kemi përmendur që për besimtarin është shumë e rëndësishme mënyra ose gjetje e rrugës adekuate për ta gjallëruar këtë muaj të madhnueshëm. Dhe mënyrën më të përshtatshme të gjallërimit të këtij muaji dhe të gjallërimit të shpirtrit tonë në përgjithësi, kemi thënë që kalon përmes rrugës së Kuranit famlart. Kalon përmes njoftimit tonë me atë libër të Allahut fuqiplot. Kalon përmes dëgjimit të atyre fjalëve. Her pas herë këtë dëgjim mund ta bëjmë përmes emisioneve fetare, ndonjëherë bëjmë përmes leximit të Kuranit nga hafidhët apo traditën e mukabeles që në përgjithësi tek trevat tona është e praktikuar si e tillë dhe konsiderohet si një tentativë apo përpjekje që njerëzit të krijojnë një raport sa më të përafërt me Kuranin famlart, që është e segment shumë i rëndësishëm. Dietarët e mëdhej, të cilët kanë kuptuar Kuranin, kanë kuptuar urtësit apo porosit e Kuranit famlart, ata kanë ndërtuar një raport tjetër. Mirë po, njerëzit të cilët kanë pas dashurinë ndaj Kuranit, mirë po nuk e kanë kuptuar atë fjalë, janë munduar që ta lexojnë me zë të bukur. Janë munduar që në netët e tyre të kalojnë një pjesë të natës duke i lexuar fjalët e Allahut xhaleshanu ve xhelaluhu, që në fakt ndërton apo tregon dëshirën e flak të atyre muslimanëve, të atyre besimtarëve për t'u përkushtuar këti regullë dhe kësaj praktike islame në përgjithësi. Në hadithin e parë që desha ta përkujtoj dhe ta ndaj bashkërisht me ju, pejgamberi a.s. thotë kështu: Men sama Ramadanen imanen wa ihtisaben gufira lehu ma taqaddama min dhanbi. Kush prej jush e kalon muajin e agjërimit me iman dhe me agjërim duke llogaritur në shpërblimin e Allahut fuqiplot, duke llogaritur në ato që Allahu ka përgatitur për besimtarët e tij, gufire lehu ma taqaddama min dhanbi. I falen të gjitha mëkatet e vogla, gjunahet e vogla. Mos shpejtojmë, do të thonë, mos mendojmë se në tërësi kret gjunahet mund të falen. Ato kërkojnë teube të posaçme. Por përmes Ramazanit, përmes agjërimit dhe përmes sinqeritetit tonë në këtë ibadet ndaj Allahut fuqiplot, Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu thotë se atyre njerëzve u afalim gabimet. Dhe unë mendoj se muaj madhnueshëm i Ramazanit është një moment i volitshëm për përmirësimin e defekteve të vogla të cilat ne her pas her po i përsëritim në jetën tonë në këtë drejtim. Por fjala më e rëndësishme që është në këtë hadith është e përqendruar imanen wa ihtisaban. Do të thonë, ta kalosh agjërimin me besim. Ta kalosh agjërimin me besim do të thotë mos agjërosh vetëm me barkun tënd. Mos agjërosh vetëm me aspektin fiziologjik dhe biologjik tëndin.
por të agjerojnë në bashku me ti edhe shumë pjesë tjera, edhe shumë segmente tjera që janë më të rëndësishme në këtë drejtim. Do thonë, së bashku me ti të agjeroj syri, të jeti mbrojtur nga shikimet epshit, epshore. Së bashku me ti të jeti mbrojtur veshi, së bashku me ti të jeti mbrojtur goja nga thonjet, fjalet e randa, akuzat, sharjet, ofendimet, budallëqet, përgojimet të cilat njerëzit her pas her din të i përsëritin. Sepse rreziku më i madh ekziston nëse nga goja yte, nëse nga syri yt, nga veshi yt, do të thonë dalin elemente destruktive të atilla, pejgamberi alayhis salatu wasallam ka përsëritur se prej atij agjërimi, përpos urisë edhe etjes nuk ka asnjë farë dobije. Prandaj, përmes agjërimit me iman, potencohet edhe theksohet kontrolli të cilin njeriu duhet t'ia bëj vetvetes, veprimeve të tija. Veçanërisht goja duhet të jetë më e kujdesshme në këtë drejtim. Veçanërisht fjalorin që ne e përdorim, veçanërisht diskutimet që i bëjmë apo kritikat të cilat her pas herë dim t'ua bëjmë njerëzve në këto ditë apo në këto momente kur ne jemi të agjërueshëm. Një mënyrë e sjelljes jo adekuate ndaj këtij muaji në fakt tregon se ti nuk mban llogari agjërimin. Në fakt të regon se ti nuk e ke gajle dhe nuk e ke dert, nuk e ke përgjegjësi as pak këtë çështje se si duhet agjëruar, cilat janë ato rregulla, a ka nevojë besimtari të ofendoj, të shaj, të mbisundoj nervozizmi. Ne kemi thënë se agjërimi është vetkontrolli më i mirë, është mekanizmi qetësues i shpirtit të muslimanit. E si e qetëson muslimanin duke shar, duke ofenduar, duke u qortuar në shtëpi, duke treguar se ki vetëm në Ramazan nervozohet. Dhe këtë çështje fëmijët din ta regjistrojnë mirë. Ata fillojnë të përdorin se gjyshin ose babën ose dikë tjetër thotë e ze Ramazani. Do të ju lëni një praktik e bëjmë se ta agjërosh do të thotë ti jesh nervoz, ta agjërosh do të thotë të shahesh, ta agjërosh do të thotë të ofendosh, ta agjërosh do të thotë të çortohesh me njerëzit. Që asnjëra prej këtyre komponentave nuk është pjesë e agjërimit. Për atë arsye, pejgamberi alayhis salam në traditën e tij dhe në praktikën e tij, ai gjithnjë ka qenë i kujdesshëm, por në Ramazan ka qenë jashtëzakonisht dhe në veçanti i përgatitur që mos lëndoj, mos prek, mos vërehet asnjë farë ndryshimi në pamjen e tij, në komunikimin e tij, vetëm për shkak të urisë ose etjes të cilën ai e ka përballuar gjatë këtyre ditëve të muajit të Ramazanit. Prandaj, nëse edhe ne dëshirojmë dhe shpresojmë dhe kemi dëshirë për të arritur të këto sevape, të këto mirësi të Allahut që i përgatit për agjëruesit e ti, atër sigurisht që kujdesi jonë dhe përgjegjësia jonë për këto çështje duhet të jetë në një element pak më të ngritur sa i përket kujdesit tonë dhe agjërimit. Të ndëruar vëllezër besimtar, që mos përsërisa të pjesën e paraprake që e kam theksuar në fillim, por desha të përmend që sigurisht ne jemi të gjithë të vetëdijshëm për një çështje, se praktikën më të mirë, sjelljen më të mirë, edukatën më të mirë, qëndrimin e tij më pozitiv ndaj këtij muaji, përpos Muhamedit alayhis salam, nuk ka mundësi dikush tjetër ta ketë respektuar këtë muaj më shumë dhe më mirë se sa që e ka respektuar vetaj. Dhe nëse ne jemi të interesuar për ta parë praktikën, për ta parë sjelljen e pejgamberit alayhis salam gjatë këtij muaji të madhnushëm të Ramazanit, atëherë këtë çështje e kuptojmë më së miri në fjalët, në thënjet e tij, në hadithet e ndershme të tija, të cilat dietarët islam na i kanë bartur neve. Dhe njëri prej atyre haditheve që për mendimin tim ndoshta është pesha kryesore apo është orientimi kryesor i secilit besimtar lidhje me ato se si do jetë qëndrimi i tij gjatë këtij muaji të madhnueshëm të Ramazanit, aty thoshte pejgamberi alayhis salam: nëse njëri prej jush vjen gjendet në brenda muajit të Ramazanit dhe agjeron, atëherë agjerimi i tij duhet të jetë i bazuar në besim, në iman, edhe në llogari mbajtje. Nëse dëshironi që të jeni të falur për gjunahet, për gabimet, për mëkatet e juaja nga ana e Allahut xhaleshanu ve xhejralu. Për atë arsye përmenda dhe po e ritheksoj një çështje që unë e konsideroj shumë të rëndësishme. Ne si besimtar, ne si agjërues
që agjerojmë për hir të Allahut, për të arritur kënaqësinë e Allahut xhaleshanu ve xhelaluhu, në asnjë mënyrë nuk guxojmë në familjet tona, në shoqërinë tonë, në mesin e njerëzve tonë të lëmë për kujtime ose gjurmë të gabuara të ndërtuara lidhje me agjerimin. Mos vi situata që edhe fëmijët ta diktojnë dhe ta kuptojnë, thonë se ha gjyshi ose baba po nervozohet, domethënë vjen agjerimi. Ose jemi agjërueshëm për atë arsye, ata janë të nervozuar, shahen, ofendohen, nënçmojnë njëri tjetrin, përgojojnë pa ndërprerë edhe kështu me radhë. Këto principe ne nuk guxojmë t'i anveshim Ramazanit, agjërimit ton. Sepse agjërim nuk do të thotë vetëm mos hashe dhe mos pish. Por agjërim do të thotë çdo një pjesë e trupit tënd të jetë agjërueshëm, çdo një pjesë e trupit tënd të jetë e mbrojtur nga harami, gjunahu, mëkati e gabuara dhe çdo gjë që është e ligë dhe në kundërshtim me urdhrin e Allahut xhaleshanuhu në këtë drejtim. Andaj, pikë së pari, do të jemi të zotët dhe kontrolluesit e gjuhës tonë dhe mënyrën se si komunikojmë, mënyrën se si e tregojmë besimin dhe agjërimin tonë para të tjerëve. Do të jemi jashtëzakonisht të kontrollueshëm për syt tonë. E keni parasysh, sot një është koha e verës dhe plus asaj janë problematikat të caktuara që ne i kemi lidhje me rinin tonë. Do të thonë, unë nuk dua që të flasë për problemin që ato e kanë. Me gjitha të, është një problemi gjithë besimtarve në situata edhe në momente kur shohën, do të thonë, cullar këri ose kur shohën gjveshje të jashtë zakonshme, është një problem rreth të cilit ne si pjestarë të islamit duhet të jemi të kujdesshëm. Duhet të mbrojmë syrin tonë, duhet të mbrojmë veshin tonë prej dëgjimeve, prej fjalëve të kota, prej gjërave të cilat rrezikojnë ta dëmtojnë agjërimin tonë si të tillë. Dhe këtë ibadet ka që të rëndësishëm. Sepse unë nuk mendoj se ka njëri që do kishte agjëruar ose do kishte qëndruar i jetur dhe pa ushqim vetëm për hir të asaj që të tjerët ta shohën si të tillë. Ose nuk e di se sa do të ishte e përshtatshme me hadithin e pejgamberit alayhis salam kur ai thoshte që besimtari gjatë muajit të Ramazanit nuk guxon të vinë në situatë që prej agjërimit të tij të ngelje vetëm etja edhe mos ngrënia e ushqimit. Do të thonë agjërim pas evape. Andaj, ky muaj duhet të jetë një mundësi që secili prej nesh duhet ta marrë një fletore. Një fletore të bardhë, edhe për këto 30 ditë të mund të regjistroj. Jo të mbajmë ditare, nuk e kam qëllimin atij. Këtu është simbolike, në mënyrë simbolike e themi, por edhe nëse mundemi ta bëjmë që të shkruajmë se çka kemi punuar, të jemi të sigurt që një ditë kur do të dalim para Allahut fuqiplot në ditën e gjykimit, aty Allahu xhaleshanu ka një fjalë për ne. Do të thotë estejdu billahi bismillah, Kur'anin famullar të përmenden. Ikra kitabek, lexoje tash librin tënd, lexoje ditarin tënd. Shihe ti vetë çka ke shkruar aty. Shihe çka ke kontribuar që të regjistrohet. Edhe shumë mirë, vetë do të lexosh për mrekulli. Asnjëherë as këndin se ne akuzosh, thuash, jo, ai ka thonë diçka që unë se kam bë. Ai ka shënuar diçka që unë nuk e kam praktikuar në jetën time. Ti vetë do e lexosh librin tënd. Për atë arsye them, është shumë e përshtatshme secili nga ne, nëse do të kemi një mundësi që të regjistrojmë, të evidentojmë veprimet tona, të kontrollojmë pikpamjet të cilat ne i ndërtojmë lidhje me agjërimin, është me të vërtetë përgjegjësi e madhe të cilën vetëm muslimani dhe vetëm agjëruesi mund ta ketë gjatë këtyre ditëve të Ramazanit. Dhe është mënyra më e përshtatshme për ta gjallëruar dhe për ta jetësuar Islamin dhe këtë muaj të madhnueshëm të Ramazanit. Sepse gjallërinë që duhet t'ja japim këtij muaj, nuk mund t'ja japim me përgojime, me fitne, me fesate, me zanka, me padurim. Problemin më të madh ne e kemi me sabrin në muajin e Ramazanit. Më pak muslimanët janë sabërlinë këtë muaj, të durueshëm. Më pak, shumë shpejt reagojnë, shumë shpejt e tregojnë nervozizmin, mlefin e tyre, që asë një komponent nuk ka, do thonë, kjo i vjen kurse, mazallah, do thonë, nuk është ashtu, po i vjen kurse agjërimi e ushqen urejtjen, e ushqen nxitjen, kurse ai po e nxit zankat në mesin e muslimanve, që s'ka në asë një mënirë të bëj me këtë pikpamje për të cilën njerëzit her pas her duhet menduar në këtë drejtim. Dhe hadithin tjetër, dhe më thonë që atë në fillim që e përmenda, dhe këtën që në fund desha të përmendi, bashkërisht lidje me
me problematikat dhe mënyrën e sjelljes së besimtarit dhe raportit të cilin ai duhet ta ndërtojë me Ramazanin, atë thotë pejgamberi alayhis salam, shumë hadith i rëndësishëm dhe pikpamje me vlerë për gjithë besimtarët të kështu. Thalathu la turaddu da'watuhum. Tre grupe të njerëzve Allahu fuqiplot gjatë këtij muaji të Ramazanit nuk ua kthen duat, lutjet që do i drejtohen Allahut madhërisëm. Edhe ati përmendën, nëse ne duhet të shohëm të tre grupe të njerëzve, atëherë na takon neve që të ndalemi pak dhe të mendojmë rreth këtyre porosive të pejgamberit alayhis salam. Ati thotë kështu: El imamun adil. I pari grup, apo në grupin e parë që bëjnë pjesë njerëzit të cilëve nuk ju refuzohet, nuk ju kthehet prap duaja, lutja e tyre është imami i drejtë. Udhëheqësi i drejtë. Se imam të ne e kuptojnë vetëm imamin që falen në xhami. Imam se cili për ju shjeni, derisa i prinë një familjes, derisa je përgjegjës për familjen tënde, je imam. Detyra e imamit ka parimin kryesore, ka drejtsinë. Dhe unë kam përmend në një thënie time, arma, fuqia më e madhe e muslimanit nuk është armatimi, por është drejtësia. Dhe jo, drejtsinë Allahu xhaleshanu xhelaluhu e shpërblen. Shihni sa mirë ndërlidhen gjërat. E shpërblen me lutje të parefuzueshme, me lutje gjithnjë të pranuara tek Allahu xhaleshanu. E po çka don tjetër besimtari? Wasaimu hatta yuftirn. Në grupin e dytë të bëjnë pjesë agjëruesit, të cilët i luten Allahut fuqiplot në ato 5 minutat e iftarit. Prandaj vllai dashur, mos shpejto të grindesh, mos shpejto të zihesh me njerëz, mos shpejto të shahsh, të ofendosh sepse gjella nuk qen ka gati ose pse diçka nuk është në rregull me ato çka e ke si atmosferë në shtëpinë tënde, por mendo se Allahu fuqiplot në ato 5 ose 10 minuta të iftarit ta ka dhënë një mundësi që ti duhet ta shfrytëzosh. Dhe atë mundësi shfrytëzoje lutju me duat, me lutjet më të mira që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i ka praktikuar dhe i ka preferuar që muslimanët si të tillë të i respektojnë në jetën e tyre. A ka tradit më të mirë, a ka sjellje dhe raport më të shëndosh se sa ky që pejgamberi a.s. ne e preferon neve. Për atë arsye, kujdesi agjëruesit në këtë muaj do të jetë tre fish më i madh se sa jashtë këtij muaj. Sepse ne jemi pasqyra e Islamit në fakt për gjatë këtyre 30 ditëve. Dhe çdo kush, përmenda, çdo kush do vorej tek ne. Nëse ju nervozoheni, atëherë çdo një fëmijë do e kuptoj se nervozizmi vjen si rezultat i agjërimit. Ata do e kuptojnë se të agjërosh do të thotë ke të drejtë të shahsh, të ofendosh, të nervozohesh, të përgojosh. Kështu do e kuptojë fëmia, ndryshe nuk mund ta kuptoj, sepse ti ja ke dhënë atë mundësi. Ti e sjell gjatë muajit të Ramazanit në këtë formë. Dhe ai nuk e ka pa askund, e ka pa ke imami i drejtë i veti, el imamu adil. Këtë çështje e ka pa ke imami i vet. Kjo udhëheqësi që e ka në shtëpinë e tij. Pa mos dalë të shoh imamat tjerë në popull që janë. Pa mos dalë të shoh imamin në xhami, pa mos dalë të shoh imamin në lagje ose në qytet ose kudo që të jetë ai prezant në këtë drejtim. Për atë arsye, këto mundësi dhe këto raste, ne si pjesëtar të Islamit, nëse vërtet jemi të interesuar që të kapim dhe të gjallërojmë këto momente në mënyrën më të përshtatshme sa i përket pikpamjeve islame, atëherë mendoj se kjo traditë dhe kjo mënyrë të jetuarit të Ramazanit, sikur që ka jetuar pejgamberi alayhis salam, është forma më e përshtatshme. Jashtë këtyre, ata që kërkojnë diçka tjetër, unë mendoj se janë pallavrazhit më të mëdhej. Ata që tentojnë të tregojnë se ata kanë interesin jashtëzakonisht edhe më të madh se sa vetë Muhamedi a.s. është diçka e pamundshme dhe e paarritshme për mendimin tim. Dhe në grupin e tretë përmendën pejgamberi a.s. thotë: "Wa da'watul madhlum." Gjatë këtij muaji Allahu fuqiplot asnjëherë nuk refuzon duan e atij të cilit i është bërë padrejtësia. Atij të cilit i është hangur haku. Ati të cilit me të pa drejt i është marrë diçka nga pasuria e ti. Ose me pa të drejt është të shkel e drejta e ti, liria e ti, pikpamja e ti, të cilën duhet të ndërtoj në drejtim të asaj se qka paraqet një shoqëri e shëndosh sa i përket kësaj pikpamje. Prandaj, ki muaj, dhe më thonë, une këtë këshu e kuptoj. Ki muaj qenë ka
muaj i lulëzimit të imanit dhe të shpirtit besimtarit. Ki muaj është muaj i bereqeteve më të mëdhaja, pa diskutim. Ki muaj është muaj i sevapeve më të mëdhaja dhe arritjes së gradëve tek Allahu Xhaleshanuhu në mënyrat më të përshtatshme. Ki muaj është muaj i përmirësimit të defekteve që i kemi ne, të gabimeve që i kemi ne. Ki është muaj i faljeve të gjunaheve të vogla, dhe më thonë gjunaheve me paqëllim, gjunaheve të cilave ne ndonjëherë nuk ju japëm as pak rëndësi dhe nuk tregojmë as pak të interes për to. Ki muaj është muaj i vetë kontrolit që është elementi kryesor për të përmbajt veten muslimani. Nëse ne vërtet e mbajmë Ramazanin, atëherë të jemi të sigurt, ndoshta kjo do jetë një përsëritje asaj ditës parë që e kam thënë, nëse ne e mbajmë Ramazanin, të jemi të sigurt që edhe Ramazani do të na mbajë më së miri neve. Edhe ai do kujdeset me pikpamjen më të drejtë dhe më të shëndosh ndaj besimtarit të tij, ndaj agjëruesit të tij, sepse atëherë nuk do të kishte kuptim ne të agjërojmë për hir të Allahut e Allahu fuqiplot mos e lëshoj mëshirën e tij si për besimtarve, si për agjëruesit vetë të cilët i përkushtohen me mundin dhe kujdesin më të madh Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu. Prandaj ai i cili do të jap kontribut në këtë drejtim të vetë kontrollit, të përmirësimit të gabimeve, të kujdesit që duhet të mbaj dhe të agjërimit që duhet ta bëjmë jo vetëm me etje dhe me uri, por edhe me kontroll të gjuhës tonë, të syve tonë, të veshëve tonë, të çdo një pjese të trupit ton, unë mendoj se është agjërimi më i kompletuar të cilin muslimani mund ta kalojë gjatë këtyre 30 ditëve të këtij muaji të madhëshëm të Ramazanit. Allahu na e pranoft këtë dhe unë nuk zgjatem më tepër. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që patët. Inshallahu Teala, vetëm këto që i kemi përsëritur si porosi në radhë të parë të jenë këshill për mua personalisht, mbasandaj të kenë të jenë të dobishme edhe për ju besimtarët, për ju vëllezërit tonë në përgjithësi. Allahu qoftë razi. Lillahi al-Fatiha.